çdo shoqëri, çdo gjykat, çdo polici, çdo hetim. Procesin ndaj deputetit Ervin Saljani, me të cilin Edi Rama dhe grupi mafios Gjafa duan t'i marrin ati mandatit. Ky përbën një triumf të plot të mafjes shqiptare në të Edi Ramës në çdo nivel. Ervin Saljani, si deputet në betejnë e ti, dhe që do të bëjsh dhe deputet, denoncoj Geron apo Agron Gjafen, një i kërkur nga drejtësia italiane, sepse ishte i denuar me 7 vite burg, si drejtus i rjetit të Bolonjës të trafikut nërkomtar të drogave të forta. I kërkur në Venezuelë, sepse ky trafik ishte midis Venezuelës dhe Italisë. I mbrojtur nga Edi Rama dhe vëllau i tij me pushtet Fatmir Gjafa. Ky delinkuent, ky trafikant, vazhdon të i qetë punën e ti të zezë nga porti i Vlorës. Me mbrojtje totale të pushtetit të Edi Rams dhe Fatmir Gjafs. Gazetar kurajos, guximtar, fakturën në përmjet regjistrimeve se Geron Gjafa vazhdon të ishte drejtues i trafikeve nga porti i Vlorës. Se ai ishte i aft të siguronte tonelate e tonelata droge për tregun italian. Ervin Saljani nuk ka bërë asgjë tjetër veç se ka denancuar mosdorëzimin tek autoritetet italiane të shumë kërkuarit Geron Gjafa, të denuar me vendim të formës prerë nga drejtësia italiane, dhe ka publikuar regjistrimin e gazetarit investigativ si pas të cilit Geron Gjafa vazhdonte drejtimin dhe udhëheqjen e trafiqeve. Në një skenar që do të kishin lakmi dhe superfilmat për mafjen, Geron Gjafa ndalohet dhe sillet në Tiranë. Bën padi kundër gazetarit dhe Ervin Saljanit, sepse i njollosen pastërtinë e tij, dhe të nesërmen në 6 të mëngjesit prokurorët politik për të mos bërë asnjë hetim ndaj aktivitetit të tij kriminal, e nisën për të vuajtur dënimin në Itali. Në 6 të mëngjesit, një ditë më vonë,
fillon montimi i shpifur, i turpshëm, manipulimi me mënyrat më të vjetra të policisë sekrete për të deformuar realitetin. Në këtë akt kriminal janë të implikuar direkt Ardi Veliu, Famziu Nushi, që është në arrest sot, janë të implikuar punojës e shërbimit informativ kombëtar, të cilët një lloj si tishin agentë të sigurimit të Enver Hoxhës, sa po morën vesh se fjalë bëhej për Agron Xhafer, shkelmon mbi detyrën dhe ligjin, deklaruan se zëri ishte i Agron Hysenit, deklaratë të cilën e holli poshtë, si të turpshme, si trillim të mirëfillt, laboratori i analizës së zërit të Britaninë e Madhe. Mbi montimet e një dëshmitari të rrem, famozit Fred Alizoti, nisi procesi ndaj Ervin Saljanit dhe gazetarit. Jetmir Oldashi. Po cili ishte gjykatësi që dha në shkallë në parë dënimin? Ai ishte një kriminal mirëfillt, një trafikant, një antar i bandës së Lushnjës, që rakip dhe sa dushte drejtësisë kishin zgjedhur dhe në bordin e shkollës magistraturës. Ai ishte Artan Gjermeni. Po ju lexoj, pse unë e quaj kriminel? Sepse ai është implikuar në trafiqe njerëzore të qytetarëve shqiptarë të inkriminuar për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai është denancuar në mënyrë të përsëritur. Nga këta qytetarë nga Shtetet e Bashkuara, sepse ai fshinte penalitetet e kriminalëve shqiptar kundrejt 10.000 eurove. Dhe ky nuk është vetëm një rast. Të paktën janë 3 denoncime për cilat Artan Gjermeni duhet vuj vite burg. Ai akuzohet se ka përcjell, duke i fshirë penalitetet për Shtetet e Bashkuara, Peci Sokrat Ferrën, kundrejt 10.000 dollarëve. Të njëjtën gjë ka bërë duke falsifikuar penalitetet e djalit Skender Sakajt, i cili ishte i dënuar 4 vite, por sot ndodhet në Shtetet e Bashkuara. Ai ka marrë mijëra euro për lirimin e burgosurve nga burgu i Peqinit. Ky gjykatës i markës mafioze arrin të dënoj për llogaritë të klanit mafioz të Xhafës, deputetin dhe gazetarin, për veprën që ata meritonin dekorat nga shteti i vërtet, nga shteti i ligjor. Procesi nuk ndalet. Hakmarrja e mafjes është mafjes shtetërore, është e verë. Sot, në orën 14,
Në gjukatën e apelit, gjukatësja Petra Sadushi, burit cilës është i lidhur kokë këmbë me klanin Xhafa dhe është komisari politik i partisë në drejtësi, ka hedhë shortin dhe caktuar me short datën e gjykimit. Në vend të tërheqës së më njëherëshme nga procesi, ajo ka marrë përsipër të çojë më tej veprën kriminale të mafjes shqiptare në rrugët e drejtësisë. Të dashur qytetarë dhe qytetare, reforma ka prodhuar një specie gjykatësish të cilët nuk nguroj të shkrojnë ligjin dhe jo të bëjnë ligjin në salat e gjyqit, si Artan Gjermeni, Blerina Muçi dhe gjykatësja Petra Sadushi. Unë jam sot këtu para jush për të bërë thirrje gazetarëve shqiptarë të ndjekin këtë proces të turpshëm politik që ka fytyrën dhe vulën e mafjes shtetërore shqiptare. Jam këtu për të bërë thirrje për ndjekurve politik që u dënuan në gjyqet e diktaturës të ndjekin këtë proces politik si dëshmi e rikthimit të proceseve staliniste në Shqipëri nga Edi Rama. Ju bëj thirrje mbar qytetarëve të reagojnë ndaj këtij procesi. Jam këtu për të kërkuar ndjekjen penale të Ardi Veliu, të kryepolicit të Firit, ish kryepolicit të Firit Nushi, të oficerëve të turpshëm bashkëpunëtor në trafiqe të shërbimit informativ kombëtar që manipulojnë dhe falsifikojnë prova. Ndjekën penale të Artan Gjermenit, të Petra Sadushit, të kësaj Blerina Muçi, që në vërbri zbaton vetëm urdhra politik. Çështjen Saljani, Partia Demokratike do ta bëjë një çështje ndërkombëtare dhe nuk do pranoj kur që në Shqipëri të rikthehen proceset politike. Faleminderit.